Besoj për sa kohë nuk ka padur një pengesë ligjore legjitime, pra po themi një vendim të formës prerë që i dënuar dhe askush nuk japin gonte që ai të angazhohej në sipërmarrje politike të kësaj natyre. Por besoj që ky hetim i sotëm pranohet dyrtarisht dhe nga SPAK. Unë e shikoj të nxituar për rrit vërtetës, për shkak se e gjithë kjo skemë fiktive mashtrimi me këtë vlera kaq të mëdha ku ish ministri Lefter Koka dyshohet që ka përfituar në mënyrë pa drejt rreth 3.7 milion euro, nuk më të mbyllet vetëm me 3 persona, pra me zotin Koka dhe dy administratorëve të kompanive private. Në fakt, mund të ketë edhe më shumë, mund të bëjë fjallë dhe për një shumë më të madhe parash, duke qënë se inceneratorët e tjerë, i Elbasanit është 26 milion euro, i Fierit 22 milion euro, i Tiranës 126 milion euro. Pa tjetër që ka persona tjerë, janë antarët e Komisionit Dirësimit ofertave, pa çka se kemi të bëjmë me një procedurë me negocim dhe jo me garë. Si funksionon të skema? Mund të masharosh? Po, atër skema është e tjil, është bërë kontrata në cilësin e autoritetit kontraktor të ministrisë së mjedisë. Qërë ligjë kanë shkelur? Ligjim për konçensionin? I rendit, fakt SPAK-u, për është një nga një fimet e vetme ku e ka seruar te për qatë. E ka të hëndësishme. Ligjët që kanë shkelur duke filluar nga ligji për faza përgatitore për dhënien e koncesionit, rendit e gjitha koncesionit dhe ligjë për partneritetin publik-privat, por skema është e mirëfillt. Pasi kompania ka marrë parat nga buxheti i shtetit, zoti Lefter Koka, në cilësinë e ish-ministrit, me anë të disa kompanive fiktive, dhe me lidhje të tërthorta, duke në kuptuar familjar, por dhe persona të lidhur me të, ka krijuar këto kompani dhe ka marrë përfitime parash, pa vlera nga buxheti i shtetit, që këto kompania ka kaluar për punime lidhur me inceneratorin, por që në të vërtet janë përvetësuar. Unë nuk e di se sa në dosje në të theluar të SPAK-ut është arritur vërtetohen të transakcionet dhe ku gjende parat të shpyrja, sepse unë nuk shikoj sot blokim të logarive të mundshme bankare. Shikoj vetëm një sekuestro preventive të kapitalit për 19% të zotit Koka në një kompani private në Mosgaboj Kantina Skanderbeu, por nuk shikoj blokim lekës, pra nuk e di se ku janë parat, sepse ka dyshime që parat janë transferuar disa herë në logaritë në ndryshme, ndoshta edhe në parajsa fiskale, për t'ju shmangur më pas ndjekjes së autoritetet. Pikërisht.